Mirë mbrëma, Jakub takuam sërish në misionin Këndë Vështrim. Unë sot jam me kreun e Aliansës Demokracia e Re, Zotin Edmond Stojku. Zotë Stojku, mirë se erdhët në misionin Këndë Vështrim. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Zotë Stojku, tashmë ju keni çuar listat në KQZ. Kush janë risit tek listat tuaja dhe kush janë pikat e forta? Fryma është pika jonë më e fortë, që do të thotë fryma është programi. Pra, gjermë sot në këto 30 vite, partitë politike në Shqipëri, të gjitha pa përjashtim, të më dhatë mesme dhe të vogla, nuk kam paraqitur asnjë një program para shqiptarve. Bëjmë djeni që jemi partia e parë dhe vetëm në këto 30 vite që kemi paraqitur një program. Programi cili ka mbi 50 ditë që është paraqitur në website-in e adr.al, është një program i formatuar mbi një logjik bazë të analizës dhe argumentit të situatës 30 vjeçare të Shqipërisë, pra është program unik i ndërtuar mbi këtë teren, mbi këtë psikologji dhe mbi këtë ekonomi. Dhe kjo është e reja kryesore që do të thotë formati i ri, ideor, i krijimit kësaj aliance që quhet Aliansa Demokracia e Re, është pika jonë më e fortë. Pastaj gjithë të tjerat janë materiale mbushëse të gjithë formatit që ne do të prezantojmë kësaj radhe. Çfarë si ndryshe si forcë politike? Ndryshe si forcë politike, fillojmë që në pikën e parë të formatit ose strukturës partijake, që do të thotë ne kemi arritur të konceptojmë shumë mirë modelin e një partije elektorale europiane. Këtu ma shkas të tregoj një shembull për qenë shumë i qartë për publikun, Partinë Laboriste Angleze, e cila prezanton në zgjedhjet politike në Angli rreth 30 milion vota mbështetësish, të cilët i jepen gjithmonë Partisë Laboriste plus minus. Dhe për çudi të shqiptarëve që po e dëgjojnë sot, kam ide ndoshta s'është çudi dhe ajo të jetë, kjo parti ka vetëm 5000 anëtar, të cilët quhen antar aktiv. Pra, këto 5000 antar funksionojnë para fushatës, gjatë fushatës dhe me mbarimin mbas fushatës mbaron dhe funksioni i tyre. Që do të thotë formacioni elektoral i ndërtuar janë përkohshëm, janë përkohshëm. Pa, prap këto quhen antar aktiv. Hyrja dhe dalja në parti është e lirë në kuptimin absolut të fjalës. Pra, ti ke një farë metodike karriere, edhe pse mund të jesh antari më i ri i partisë. Ti merr përsi për detyra, të cilat ja ngarkon vetë vetes. Nuk është dikush që të kryeson, që të orienton, që të jep detyra. Ti hynë lexon programin e partisë, bën vërejtjet mbi të, jep idejet se çfarë mund të shtosh. Pastaj, në aspektin elektoral, përcakton zonën tënde elektorale ku ti do të shtrish influencën. Merë listat para prake, po themi, të përfajtësimi që ka patur partia më përpara. Përpunon një database të re, fillon, konkludon me ekzistuesit dhe formacionet e reja që ti mund të përthithës, gjithmonë bazë të ideore, pra jo në bazën thjesht tradicionale si që kemi ne, me klan, familje, taraf. Pra, pikrisht kjo është e reja jonë, që ne i paraprim parimisht shoqërisë tradicionale që kemi ne në shoqërim parapolitike dhe shoqërim politike si format më të larta të organizimit politik të një vëndit demokratik. Pra, kjo është një risi që realisht është unike, është për herë të parë dhe e sjell Aliansa Demokracia e Re. Cili është kualiteti i emrave të propozuar? Unë shpesh përdor një shprehje dhe do kisha shumë qejf ta them përstri, në fakt, se nuk bëhet gabim, populli e thot, me miell misri nuk bën dot buk gruri. Që do të thot, asnjë nga partitë në Shqipëri nuk mund pretendojnë një super kualitet perëndimor, ku në fund fare ushtrojmë vëmendrinë e tyre politike në këtë territor me këtë popullat. Brenda kësaj popullate, ne mundohemi të gjejmë përfaqësi, përfaqësi e cila në radhë të parë ka metodikën e sjelljes së çdo individi. Pra, për ne është e rëndësishme më tepër qenia e njeriu.
sepse që një njeri vërtet përcaktohet nga geni, nga edukimi familjar, nga edukimi arsimor, nga edukimi shoqëror, dhe këta janë të lidhura gjitha me njëra tjetër. Por ne nuk mund të kërkojmë perfekten, sepse në fund fare, në politik, i rëndësishëm është njeriu. Dhe për ne, perfektja është njeriu. Pra ne kërkojmë asgjë më tepër sesa veten tonë. Ne replikojmë veten tonë her pas here, gjithë secili prej nesh. Dhe pikërisht do doja një përshkrim të shkurtër nga ju për secilin person të parë që keni vendosur në përqarqje, sepse i pari do të thotë shumë, do të thonë. Atëherë, në listën tonë, e cila është një listë plot për 153 kandidatësh, sipas kërkesave të KQZ-s, patjetër në çdo qark, në 12 qarqet ne kemi nga një individ i cili është i pari. Parimisht ne kemi zgjedhur kemi një tabel indikatorësh. Automatikisht është edhe drejtuesi i fushatës. Drejtuesi në atë qark. Është pak më ndërlikuar, prandaj thash formacionet tona elektorale kanë mentalitet krejt tjetër. Qasje krejt tjetër. Si partia laboriste, domethënë. Domethënë një pak a shumë se kanë punuar te BBC-a dhe aq më bukur. Atëherë, i pari listës është i pari listës si numër. I pari listës parimisht nuk ka arsye të kryesoj të tjerët. Kryeson listën, por nuk kryeson njerëzit që vinë pas tij. Pse? Ne kemi një parim të listës hapur në mentalitetin tonë. Ne kemi rënë dakord me njëri tjetrin, qoftë dhe një votë të marë dikush që është pas nesh, më tepër se shoku, të lirojmë radhën. Edhe pse kjo në aspektin ligjor është e paparashikuar. Kjo të regon mendësin tonë të mirësis pra brënda grupe. Pra është bërë pa tjetër, është një marveshje realisht e folur, e diskutuar, e rënë dakord në parim. Nuk është gjë e shkruar, po thjesht nuk ka vlerë ligjore dhe po ta shkruash, se po të kishte vlerë ligjore ti je i sigurt që ne do ta shkruanim. Sepse lista e hapur si koncept, ashtu siç e kërkuam ne në fillim fare deputetët opozitar të parlamentit, është që rrit frymën e garës. Lista e hapur i jep vlerë individit. Lista e hapur bën dallimin mes garruesve. Lista e hapur bën dallimin dhe mes partive. Pra lista e hapur, realisht është demokracia më e madhe e mundshme elektorale në një palë zgjedhje politike në një vend demokratik. Dhe pikërisht për këtë arsye, ne themi që kryesuesi i listës është thjesht për momentin numri 1. Po jo se është më i miri. Jo se atë e kemi përzgjedhur për qeni pari aty se s'bën. Të gjithë kanë të njëjtin cilësi. Dhe ne kemi një tabelë standardesh ku themi. E para, të jetë njëri, e dyta, të jetë i arsimuar, e treta, të ketë një rreth familjar dhe fisror të respektuar në zonë, e katërta, të jetë i plotësuar familjarisht dhe të jetë i plotësuar profesionalisht. Pra, nëse ne kemi gjithë të tabel indikatorësh, të cilët parimisht, po të gjithë kandidatët tonë e plotësojnë, ne nuk kemi pse logarisim i pari, i dyti, i treti, i katri, apo i pesti. Listën do të vendosin ata me votat e tyre që do marin në zonën zgjedhore ku ata do kandidojnë. Pra, unë jam i pari që them, kushdo që merë një votë si për meje, të betohem, do t'i liroj radhën, do t'i them urdhëro, do shkëti jap dorheqje në KQZ. Do t'a bëj publike. Shumë demokratike, kjo, sëpse këtë gjë nuk është se e vojmë re, pa ka shumë tek partitë e tjera. Po, tek partitë e tjera, në fakt, unë jam gjithmonë në nivelin e konstatimit. Unë mendoj që demokracia në Shqipëri ka ardhur vetëm si terminologji. Nuk është realitet. Nuk mundet të jetë realitet, kur demokraci nuk ka brënda grupit. Se partit do të thotë pjesë. Një pjesë e caktuar që është mbledhur për ca interesat caktuara, për ca qëllimet caktuara, etj. Etj. Problemi është që kemi qasjen ideore, ku mlidhesh në parti, dhe pragmatizmin. Janë dy element të cilët bashkohen me njëra tjetrën dhe japin një rezultante. Rezultante është qeverisja vendit. Qeverisja vendit nuk do të thotë sundimi vendit. Në këto 30 vite, nga një sundimtar i vetëm në 45 vite, ne sot kemi provuar disa sundimtar. Pra ne nuk jemi qeverisur, ne jemi sunduar. Dhe kjo është ajo që ne na bën të ndryshëm pothuaj nga gjithë partitë e tjera politike. Ne nuk duhem të prodhojmë sundimtar, ne duhem të prodhojmë administrator të jetës publike, të aseteve publike, të shërbimeve publike, për të ju dhënë shërbim qytetarve, për qenë gjithmonë kokullur. Dhe metodika jonë
jo vetëm e shërbimit, por dhe angazhimit dhe e marrjes vendimeve, është krejt tjetër gjë. Në programin tonë është e shënuar që jo qytetari të votoj njerë në 4 vite, dhe për 4 vite ne të bëjmë që të duam. Qytetari do tjetë vendimarës gjithë kohën. Është e programuar kjo, e shkruar e zezan të bardhë, në përmjet pjesëmarjes deleguar dhe pjesëmarjes reale. Pjesëmarja deleguar është në përmjet votimeve online, pjesëmarja reale, efektive, është në përmjet bordeve qytetare, bordeve profesionale, tryezave të specialistëve. Pra ne kemi një metodik kret tjetër të cilën ne kemi parimin numër një dhe të bashkëpunimit nesërm. Është e pa mundur që koalicionet ne të ndërtojmë thjesht në basë numrash aritmetik, interesave matematikore dhe zgjidhjeve personale. Gjithçka do të jetë programore. Pra, nëse ne nesër do të jemi të votuar nga publiku shqiptar dhe nuk do të jetë çudi, se është ky publik që ka provuar në 30 vite vetëm sundimtar të lojve të ndryshme, agalar, të cilët kanë pranuar për hir të një koltuku të caktuar, një privilegji të caktuar, të shesin, po ta them troç, edhe interesa kombëtare. Kjo gjë nuk do të ndodh më. E kam thënë dhe në një studio tjetër, po e përsëris dhe sot. Më duket se ka ardhur dita që shqiptarët të qeverisen nga shqiptarët. Është e nevojshme, është e domosdoshme, është kërkesë kohës. Është naturalitet sjellje që vjen përfundimisht dhe si mbështetje jashtëzakonshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kërkojnë të pastrojnë njerë dhe mirë dhe politikën shqiptare. Ndoshta kjo lidhet me faktin që listat u rikthyen sërish për korrigjime. Nuk është as pak çudi, në fakt, edhe pse nuk kam informacion të sakt për këtë gjë, do të ishte shumë mirë që në lista të kishte përfaqësim real të fashave të popullatës, por kjo nuk do të thotë që në fashat e popullatës të kemi përfaqësues, po them për shembull nga të burgosurit, pra një ishë dënuar. Kjo nuk do të thotë që nga fashat e popullatës të kemi një përfaqësues nga ato që merren me ato punë që merren jashtë vendit, të cilat janë paligjshme. Pra parimisht unë do të desha përfundimisht. Dhe mendoj që edhe populli shqiptar të kërkes ka që në parlamentin shqiptar ligji i dekriminalizimit, ligji etikës dhe moralit, ligji konstruktivitetit dhe dëshirës për të qeverisur këtë vënd, të ishin normativa sjellje, gjë që unë e kërkoj sot, dhe që ditrisht Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vite që po e kërkojnë. Dhe nuk po gjejnë dot konsensus me politikën aktuale. Sepse politika aktuale është thjesht pragmatiste. Të kap, çfarë të kapësh. Kjo terminologji ka hyrë në histori. Kjo metodik është praktikuar në 30 vite. Dhe në 30 vite po të krahasojmë parlamentet, niveli i parlamentarizmit ka ardhur gjithmonë duke rënë. Qëndrojmë tek parlamentarizmi, si ka qenë eksperienca juaj këto 2 vite në parlament? Ka qenë një eksperiencë vërtet interesante, një stat kret tjetër zhvillimi për mua si politikan, një prezantim në shkallë kombëtare, jam munduar gjithmonë të paraqes më të mirën time, si çdo njeri pa diskutim, mund të kem dhe unë dobësi dhe të metat e mia, por ajo që është më e rëndësishmja është, kam folur gjithmonë në interes të qytetarëve. Nuk më ka interesuar një moment i çastit, një interes i çastit, një marrëdhënie e çastit. Sot jemi në epokën digjitale, gjithçka është e regjistruar, gjërat mund të rikontrollohen nga fillimi, pra nuk kam frikë për asgjë që unë kam thënë atë parlament. Nuk jam peng i askujt dhe i asgjëje. Si është jeni klimën aktuale në vend? Klima aktuale në vend është jashtëzakonisht acaruar. Është atë që i thash diku në fakt në një tavolinë me një person shumë të nderuar. Situata shumë e zymt. Ne vazhdojmë akoma me Shqipërinë eksperimentale. E nisëm me eksperimentin e nolit. I referojmë edhe ngjarjeve të sotme, do kishim një përplasje mes presidentit dhe policëve bashkiak.
eksperiment i radhës, sepse Shqipëria çuditërisht prodhoi një idealizëm në Ljan, një mbretëri kushtetuese, pa kushtetutë dhe trashëgimi, një antinjeri komunist i pashembullt në Europë dhe në botë, një kaos berishian i paparë dhe i pa konkluduar askund, një kryeministër turist i cili vetëm në zyrë nuk gjindesh, e kështu me radhë deri tek Molotovët, të rritë paramilitarë të moshës që si kap ligji, dhe eksperimenti fundit, zemërimi presidentit. Po që pun ka presidenti, pse duhet zemërohet presidenti? Cilë është arsye që presidenti duhet zemërohet? Po le tjetë e paligjshme, po le tjetë dhe e dhunshme. Presidenti mbrohet, presidenti largohet nga vendi i incidentit, presidenti s'ka pse bëhet palë me asnjërin. Presidenti është i parashikuar me ligj në të gjitha situatat dhe vendodhjet, se si duhet veproj. Presidenti s'mund tjetë pal në asnjë proces, është mbi të gjithë. Është i gjithë popullit dhe i shërben gjithë popullit. Nuk duhet të bëj vretje, nuk duhet të bëj kritika. Ky është thjesht konstatim, ajo që pam sot. Nuk ishte as pak normale, nuk besoj se mund të kemi mundësi ta shohim diku tjetër një situatë të tillë. Çuditëm. Besoj mjafton vetëm kjo fjalë. Ministri, ku cilët janë raportet aktuale tuaj me zotin Rama, zotin Basha, zotin Berisha, qofë edhe zotin Meta? Atëherë në politikë, në fakt marrëdhënia quhet politike sepse nuk ka rëndësi marrëdhënia ndërpersonale. Në marrëdhënien politike unë jam korrekt me të gjithë dhe kjo është e padiskutueshme, sepse jam korrekt me veten time. Marrëdhënia ndërpersonale, për hir të vërtetës, që ta ndërtosh kur je në politikë është shumë e vështirë. Nëse ajo marrëdhënie ndërpersonale nuk ka ekzistuar më përpar, është shumë e vështirë kur ti futesh në politikë të ndërtosh një marrëdhënie ndërpersonale. Sidomos në politikën shqiptare ku hija e dyshimit, mosbesimi mes palëve, mashtrimi si precedent normal i komunikimit politik, të bëjnë që ti ta kesh po thuaj të vështirë të ndërtosh marrëdhënien ndërpersonale. Dhe partitokracia e krijuar në këto 30 vite, që sjell si rezultat militantizmin tipik, edhe të niveleve më të larta pra të parlamentarëve, bën që marrëdhënia ndërpersonale po thuhet të mos ekzistoj, jo vetëm mes meje dhe atyre, po as mes atyre vetë. Dhe kjo është një eksperiencë e jetuar në këto 2 vite, dhe nuk janë pak 2 vite për të arritur i konkluzion. Mua më vjen keqë. Parlamentarët e çdo krahu duhet janë edhe miq me njërë tjetrin. Fundfare ne jemi shqiptarë, jemi mbledhur aty për të zgjidhur problematikat si institucioni më i lartë i vendit, që formon qeverinë, krijon ligjet, rregullon jetën e vendit. Dhe nuk duhet të jetë normale që të mos kesh dhe marrëdhënie njerëzore brenda asaj salle. E them me keqardhje. Jo vetëm për vetë. Ka munguar kjo pjesë? Absolutisht e pa mundur të ndodhë. Edhe brënda radhëve të tyre. Për sëri që di. Interesi në datë parë, dhe më thëmë, përjashtuar më dhënë ndër njerëzorën në e përmjëre. Nuk arita percepte pse. Një koment për partijin e zonjën Stopalli, dhe më thëmë, ndolin skenë. Për gjitha këto parti që quhen parti të reja në fakt, kam një emrus të përbashkët. Nëse kryetari i cili është institucion në një parti politike, pra nuk është një emër, nuk është një individ, institucioni kryetarit në përgjithësi si portret, portretizon gjithë partinë. Unë mendoj që me keqardhje them, po thuaj gjithë parti që thuan jemi të reja, kanë datën e krijimit të ri. Portretin e kanë të vjetër, programin e kanë të vjetër, strukturën e kanë tradicionale.
ku qëndron e reja. Prandaj në fillim të emisionit të përshkrojta pikrisht të rejnë që ne sjelim dhe risi që ne sjelim, ti jesh i sigurt. Kjo mund të jetë lulja e parë, mas parës do vje dyta. Koha do vërtetoj drejtsin e vendimeve tona, drejtsin e objektivave tona, metodikën reale e cila i duhet vëndit në rrëth parë, pastaj kryetarit partijës ose antarëve të një partije të caktuar, kush do qëftë kjo. Në një vështrim të shpejt të listave që keni depozituar në KQZ, bjen sy kaubojësit, zotë, ndodhë saj në Lesh, pse? Kur i thua kaubojësi, në fakt është fjalë pozitive. Kështu njihet paka shumë në sepse mbante një kapele kaubojës, po kaubojësi ka ndryshuar shumë nëse e keni vënë re. Në sensin edhe të peshës. Është po thua një e treta e peshës vetë, që do të thotë askush nuk prevenohet të evoluoj, pra askujtë si ndalohet të zhvillohet. Të gjithë ne jemi qënje që zhvillohemi gjatë gjithë jetës tonë. Dhe kush dëshiron, derë ditë në fundit se jeton në këtë tokë. Dhe ka u bëjë si, që nga vendimi që mori për të hequr peshën e trupit ti, ti jesh i sigur që ka bërë përparime cilësore të mrekullueshme për t'ju përshtatur edhe mjedisit politik shqiptar, dhe mjedisit social shqiptar, edhe miqve dhe shokve dhe dashamirve që ai çuditërisht i ka të shumtë, dhe të mos vi çudi që kaubojësi me një mbështetje të jashtëzakonshme që ka në qarkun e Lezhës, të jetë përsëri ndoshta një nga figurat parlamentare të parlamentit të ri që vjen. Unë për vete nuk kam realisht shumë kohë që e njoh, e pëlqej në qasjen këtë për njerëzore humane që ka, në edukatën dhe kulturën që përcjell, sinqerisht, dhe e kam me qejf dhe e dua si bashkëpunëtor dhe normalisht kemi marrëdhënie dhe të shkëlqyera, jo vetëm politike. Besoj kjo që the është si emërues përbashkët për gjithë ata që kryesojnë listat në përqafje të tjera. Patjetër, unë po thuaj i njoh të gjithë kandidatët, patjetër që i njoh të gjithë, po s'bëhet fjalë kryesuesit. Mosha, pra fasha moshore që ne kemi zgjedhur dhe për kandidim, është pak e ndryshme, në kuptimin është nga 25 vjeç deri në 50 vjeç, që mbi 50 vjeç pak janë, 3-4 persona, të tjerët janë kjo fash moshore. Vere, një mentalitet... Në mënyrë strategjike, besoj, dhe kjo gjë, apo rastësore? Jo, nuk është edhe rastësore, por dhe mund ta konsiderojmë të tillë, sepse në fund fare ka pasur një stat për zgjedhje, jo se u kriju një komision, po nga që kërkesat ishin të shumta, ishin rreth 780 aplikime që u bën për kandidaturat në partin ton për të konkuruar si kandidat. Pra kandidat për kandidat. Besoj që ndruat asaj. Dhe brënda këtyre, sepse kemi edhe raste, për shumë partin demokratike, që u kryua një komision, po... Në fakt, përzgjedhja është tek ne është kompletare. Do të thënë, figura po themi të njohura në kuptimin politik të fjalës, është po themi kaubojësi, jam dhe unë, ai është më i njohur se unë, jam më pak si figurë politike, publike, kombëtare, po të tjerët janë njerëz krejt normal. Janë profesionistë të fushës së tyre, të plotësuar në familje, të plotësuar në shoqëri, të plotësuar në arsimin pa tjetër. Ajo që ne kërkojmë të bëjmë me qytetarë dhe për qytetarë dhe prandaj Alianca Demokracia Re, quhet Alianca Qytetarëve, është sepse brënda këti korpus i qytetarësh, ne kemi zgjedhur po qytetarët. Dhe kjo zgjedhje në fakt është bërë jo thjesht nga një komision i cili vendosi X-in dhe Y-in mbi njërin dhe tjetrin, po është bërë në bashkëpunim në grup. Unë e quaj tavolina e kalorzve, tavolina rrumullaka që ne kemi të këzyra, ku të gjithë jemi të barabartë. Sepse në fund fare në Dibrant kemi dhe i fjalë të urtë që themi, kryet e venit nuk është aty ku ulesh, pa aty ku flitet, aty ku dëgjohet. Dhe pikrisht kjo i ka dhënë shumë rëndësi mënyrës se si ne jemi të organizuar. Tavolinë e kalorësve, ku gjithë janë të barabartë. Dhe në fund fare, në një logik procesi për të përzgjedhur më të mirin,
ka marrë pjesë dai I cili ka qenë pjesë e procesit dhe ka thënë po, kësaj radhe le të jetë blerimi, s'ka problem, do ta mbështesë unë blerimin. Pra, nga ky korpus kandidatësh dolën në fund fare 153 kandidatët, dolën dhe shtabet për çdo kandidat. Dhe ky është formati I ri, po themi formati elektoral I organizimit partisë. Kjo është struktura e re. Apo hasni vështirësi zoti Stojku? Në vështirësit janë të jashtëzakonshme. Në fakt është e turpshme ta them, shumë media kryesore kombëtare duan një pagesë që për ne është komplet e pamundur. Gjoja për të promovuar partinë. Unë di që partitë politike janë prona publike. Janë asete kombëtare. Po dhe televizionet kombëtare. Janë prona publike dhe pse kanë pronar. Janë asete kombëtare. Dhe në një fushatë zgjedhore, elektorale, koha e nevojshme në dispozicion të partive duhet të jetë krejtë e barabartë. Po të vëshre. Në ligj një gjë e tillë, praktikisht po. E, po, sot që flasim. Nuk zbatohet. Në këto televizionet tradicionale, unë se di sa paguajnë të tjerët, se di që bëjnë të tjerët, po ne e kemi kretë pa mundur të paguajmë shumat të cilat ne janë bërë me dije, dhe ne si kemi pranuar. Jo se s'duam të japim, pas nuk I kemi, po kam frikë dhe po t'i kemi, nuk kemi arsye të japim. Ne nuk po bëjmë reklamën një produkti, ne kemi dalë për interes qytetarve, ne jemi pasuri kombëtare si parti, si çdo parti tjetër. Jemi shërbim qytetarve si çdo parti tjetër. Në nesër mund të jemi në qeverisje. Dhe si që ka kjo punë? Çdo televizion që do vitë marrë një intervjistë duhet paguaj pastaj për të marrë intervjistën të kun që do qeverisë? Jo, s'është normale. Është pa sens, të më thonë. Është komplet pa sens. Nëse ti kërkon sot të paguhesh për një intervjistë, për një studio, për një gjë, atëherë dhe mund lindë drejta nesër të të kërkoj pagesë nëse ti do diçka të marrësh vesh nga unë. Ku në të vërtetë ligji më detyron si ushtrues e një funksioni publik të japë llogari në përmjet medjave, të cilat janë publike dhe janë shërbim të publikut. Pra, këtu kemi një handikap, I cili për mendimin tim duhet se zbën të regulohet qovë dhe me ligjë I cilit ketë brënda vetës penalitete. Dhe po e them, ne si parti, në ushtrimin e të drejtës nesër parlamentare, do të angrem me të madhe këtë kërkesë. Çdo parti parlamentare dhe çdo parti që merr pjesë në zgjedhje duhet të jetë pjesë me detyrim në kohën e vet televizive në të gjitha televizionet, le të jenë private. Nuk ka televizion privat që I shërben publikut. Besoj kësa herë fushatën e ka vështirësuar edhe pandemia. Unë mendoj që pandemia në fund fare ndoshta do të edukojë shqiptarët në mënyrën e të bërit fushatë elektorale. Që na duen tamtamet, flamujt, ndotje elektorale, postera gjithandej, që I vënd sot dhe nuk hiqen për 2 vjetë dërsa kalben aty. Kujt I shërben? Askujt. Atëherë, pse të mos bëjmë një fushat? Unë kam qenë shumë vëndet botës në ditët e tyre elektorale. Unë kam vënrej që njerëzit jetën normalisht, kënë në punë normalisht, shifit në I grumullim diku, në I miting, në I gjë dhe që po bëhet një parti aty, dhe më thënë, nuk është se ti në darkë në televizion mund të shohësh që ka fushat në Itali, në Gjermani, në Francë, në Angli. Po ti në jetën e përditshme nuk e ndjen. Ndoshta Shqipëria pse është vend I vogël, po këtu kur ka pas fushata, këtu kishte tollovi, zhurmë, pluhur gjithë ditën, gjithandej ku të mundesh. Le të mësojnë ndoshta shqiptarët të bëjnë një fushat duke biseduar me 2-3 vetë, me 5 vetë, me 7 vetë. Tek pandemia ju jeni edhe mjek në profesion. Si e ka menaxhuar qeveria pandeminë vend? Atëherë unë I kam thënë këto pothuajse në gjithë emisionet që kam marr pjesë për pandeminë si profesionist I fushës. Kënë qenë mjaft aktiv. Shumë aktiv sepse unë hyjte administratorët e pakët të sistemit shëndetësor në Shqipëri. Pra jam I kualifikuar në të gjitha shkallët për administrimin shëndetësor publik. Pak janë, shumë pak. S'po e them shifrën. Ke pas edhe postë drejtuese, praktikisht në këtë fushë. Pikrisht për këtë arsye, nga që kam drejtuar 3 herë pjesë të mëdha, edhe kombëtare dhe rajonale të këtij sistemi, unë kam informacion të bollshëm për të thënë që qeveria hapat e para I bëri të shpejta, të sakta, të sigurta. Çedime ka pasur gjithkohën,
problem shumë i madh për mendimin tim ka qenë komisioni shtetror i pandemisë, i cili për hir të vërtetës duhet kishte përfaqësi krejt të tjera. Duhet kishte marrëdhënie krejt tjetër me mediat dhe me publikun. Kishim zëvendësime së fundmi, domethënë. Njëra do të ndodhnin në një ditë ose tjetër nga mënyra se si u krijua, nga mënyra se si u shfaq, nga mënyra se si veproi, ti je i sigurt që këto priteshin dhe ishin krejt zakonshme për të ndodhur. Janë pasojë, nuk janë shkak. Shkaqet ishin që në formim. Pastaj shakaja e vaksinave për mua është një shaka pa krip, pa lidhje. S'ke asnjë lloj arsye të shtrëngohesh kur vendet më dha me ekonomi, me të gjitha kanë mangësi dhe kanë probleme. Për çfarë duhet shtrëngohesh? Cilësh një kuti vaksina me një avion, e cilësh 8 kamione, 6 punëtorë për të mbajtur një kuti që peshon 3 kg. Presim AstraZeneca-n, po ka dalë probleme. Po ç'është ky humor i zi? Leti vi dita kur ti vi të bëhet. Që janë këto, dalin 800 zyrtar nga kryeministri deri tek i fundit për të pritur një kuti në rinas. Efekt fushate, zoti Sotë. Po jo, po kjo është propagandë bajate. Nuk ka lidhje me realitetin. Kjo të bën më tepër të qeshësh, pastaj të qash. Janë fenomene të lidhura me njëra tjetrën. Zoti Sotë, kur rikthehemi sërish tek zgjedhjet, kush janë pritshmëritë tuaj si ADR për zgjedhjet e 25 prillit? Pritshmëritë tona janë që qytetarët shqiptar të na votojnë. Dhe do na votojnë. Jam i bindur për këtë. Nuk them vetëm për veten, por do na votojnë të gjithëve sa jemi. Ne jemi shfaqur në media sociale. Pra s'kemi pritur që të bëjmë publicitetin tonë me mediat tradicionale, të cilat për hir vërtetës janë blackout për ne. Nuk jemi as të mërzitur, as nuk, vetëm kemi konstatu që ata kanë bërë një blok, ndoshta të gjithë partive, të cilat s'kan fuqi të paguajnë. Por di të them që dhe partitë më dha ju kanë borxhe, vite e vite për para. Po me shpresë se do t'ju ashlyen një ditë, to vazhdojnë ju shërben. Le të vazhdojnë ju shërben, prapë s'do t'i marrin. Ti jenë sigur që s'kan për t'i marrë. E deklaroj sot këtu. Dhe ditën që të më thonë se i kanë marrë, le të vinë të më thonë gabim me pate. Keni përqafuar formën e re, media sociale. Pra, ne kemi hyrë në media sociale dhe me media sociale, me aksesueshme. Ne kemi se i cili, pra po them, të 780-ët, se nuk është se erdhi dhe u largua se u mërzit se s'kandidoj, jemi po prap bashk, kemi Facebook-jet personale, kemi Instagramet tona, kemi website-in e partisë, të gjitha janë aktive, kemi rrethet tona shiqërore, kemi familjet tona, kemi njerëzit tanë që na mbështesin, shtabet elektorale, pra shtrirja jonë është toksore, edhe unë si kryetar partije, nuk kam ardhë me urdhër nga lartë. As nuk më mbështet askush. As nuk më paguan askush. As do më kapi do të askush nesër. Rezultatit jetë pozitiv. Në tavolinë e kalorëzve do merren vendimet. Qoftë për bashkëpunimet, qoftë për koalicionet, qoftë dhe për qasjet programore që do t'jenë detyrim për cilën do parti. Kush do t'jetë ajo, sa do e madhe t'hiqet. Dhe ne nuk do t'jemi të vegjël. Ti je i sigurt që shifrat tona do të jenë habi me një vështirësi edhe në aspektin të listës, pash që në disa qarqe nuk ishit prezant. Në të gjitha qarqet jemi prezant. Atëherë është konstatim i gabuar i imi, domethënë se në të 12-ta qarqet, sepse ligji elektoral nuk lejon që ti të marrësh pjesë qoftë edhe me një kandidat mangët në të gjithë territorin shqiptar. Pra, sipas ligjit 177 kandidatët duhet të jenë me emër mbi emër, me dosje të plotësuar dhe emër mbi emër në listën e kandidimit. Që do të thotë, nëse ti shkon me 176 kandidat, ti nuk merr pjesë dot në zgjedhje. Keni pas kërkesë nga KQZ-ja për të korrigjuar ndonjë gjë? Atëherë, ne kemi patur një kërkesë nga KQZ-ja që të heqim dosjet e tepërta, sepse KQZ-ja thoshte ose ligji zgjedhor thotë, 177 është minimumi i dosjeve dorëzuar për një listë kombëtare. Ne në fakt nuk dorëzuam shumë, dorëzuam 180. Keni qenë më korrekt se ç'duhet, do të thotë. Po, jo, 180, por KQZ-ja bëri një nuk e di vendimin që morën, po ishte një vendim që ne jemi të detyruar të zbatojmë si parti politike dhe thanë, nga 177 do vini të tërhiqni kusurin dhe të lini vetëm 153.
dhe këtë e bëm për të gjitha partitë politike në Shqipëri. Pra, çdo parti politike do të ketë 153 kandidatë. Dhe PS-ja, dhe PD-ja, dhe Alianca Demokracia Re, dhe Alianca Demokratike, shumë si ka cila parti. Pra të gjitha do kenë vetëm 153 kandidatë. Dhe në thanë të vini të rriqni dosjet që janë tepër. Pra ne jo që s'kemi mangët, se se lejon dhe ligji, por kishim edhe më tepër. Dhe në fakt, ne nuk quam se kishim në plan të qëm 260 dosje, për në komunikimet me personat e KQZ-s të cilët i kemi miq dhe i njohim, na thanë mos na sillni më tepër se sa duhet, sepse na bën, na jepni më tepër, do të thënë, na strapaconi më shumë, na bëni më tepër që të punojmë për një gjë të cilën duhen fiks numrat, aq sa çka parashikuar ligji minimum. Dhe së tërë, me që jemi në Durrës, pritshmërit për Durrësën? Durrësi është i çuditshëm, në fakt, është qarku... Më i palezushëm. Më i palezushmi, por është një qark i cili ka disa komunitete, dhe në përgjithësi, veç Tiranës, qarqet e tjera funksionojnë dhe me komunitete, këtu gjë rastin pa daluar të tjerët, bëj thirrje atyre që më njohin dhe i njoh, votoni për kandidatin tuaj, votoni për Stefan Strazimirin, një inxhinier, një person i mrekullueshëm, biznesmen, i familjar i devotshëm, një mik shumë i mirë, i shoqërueshëm, i sjellshëm, i komunikueshëm. Jepja një votën Stefanit, do ta keni në shërbim, do ta provoni, mos e keni merak. Më shumë se çdo tjetër që keni parë në këto 30 vite. Për këtë, sinqerisht unë jap fjalën time. Provojeni dhe do t'jeni vërtet kënaqur. Po nëse nuk fiton Stefani dhe një tjetër merr një votë më tepër, kushdo nga listë e Durrësit, keni doktoreshën e mrekullueshme Katerina Zoto, dhe keni shumë të tjerë, po në këtë listë, të cilët janë njerëz të plotësuar, të afirmuar, me vlera humane, të cilët do të dinë shumë mirë ti shërbejnë komunitetit në Durrës, i cili përfundimisht ka nevojë për një zë në parlamentin shqiptar nga qytetarët e Durrësit. Zotëri, të falenderoj që të kisha në misionin këvështrim. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ky ishte këvështrim për sot. Ishim në studio me Edmond Stojkun, kreu i Aliansa Demokracia e Re. Bashk, natën e mirë.